Zyrtarisht, mezi i muajit maj shënon dhe nisjen zyrtare të sezonit turistik në qytetin e Durrësit, por edhe përpara çeljes së sezonit turistik. Durrësi vizitohet në ditët e fundjavës, veçanërisht kur ato janë të ngrohta dhe me diell. Kapriçot e motit kanë bërë që kjo fundjavë të mbajë larg qytetit të Durrësit vizitorët e parë të kësaj vere që duket ende jo shumë e afërt. Dita me shi në orët e para të mëngjesit dhe vranësirat e theksuara që kanë shoqëruar thuajse gjithë ditën kanë bërë që plazhi Durrësit jetë thuajse i boshatisur në këtë të shtunë. Temperaturat që janë ulur ndjeshëm sot, jo të zakonshme për muajin, kanë bërë që via bregdetare e Durrësit të jetë thuajse e braktisur. Në bregdet kanë munguar gjithashtu dhe të apasionuarit pas ecjes të natyrës. Edhe ato subjekte që kanë nisur përgatitjet e tyre për këtë sezon turistik, duke nxjerrë çadrat e para, kanë qenë krejtësisht pa njerëz. Nga ana tjetër, nuk ka munguar dhe era me valëzimin e saj deri në 4 ballë.